Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Edhe një herë të lutem se unë nuk ju dëgjoj fare. Po, më thuaj. Po, pa tjetër. Është si është infrastruktura atje? Është rregulluar ndonjëherë? Shumë keq fare. Shumë e vështirë rruga se ku jam unë. Ashtë ke plaka, ashtë ke taj komunë, se që bojnë ata, vo nua kemi zonë, dhe si kërë taj dhe kërë taku të bëjnë gjerimis. Po ju e keni, jeni në djeni përshë shkrej plaku? Kërë taku të mu, unë e kam më përvesë, në vojnë e kam bojnë, kërë taku të kërë taj komunë dhe. Juve kush komunë ju përfëshin? Në komunë Avelçan. Komunë Avelçan? Po. Po juve ju një ankuar në njërë për të gjithë të problematika që keni? E, po se ankuar, po ku shkada, e, s'ke nuk nga kretari tjere, ka më s'ke nuk gëti, a i me të ka rrugë, s'ke si nga që të bëjë, Nuk interesohet njëri, do me thënë. Jo, nuk interesohet njëri, do me thënë. Ne, kemi që të ishpunon të okat, që ka në të mesarë dhe tojë, ku të kletit në kërë dhe të në mesarë, njëti me. Në ju kuptojnë. Vizë e tonë jetë në gasi, tokëm të me sharave, kanëmë me shivaveve, të me shloveve. Ti ti të bon, ti ti të bon lahë, të rrët bon lahë, qa, s'ka ti ti kuzove ti për papi gjatë. E kuptoj, e di, duhet, pak të një infrastruktura duhet. Po rrugë jo, shkollë jo, shpital jo, shkollë jo, po gjetëm këtu shpela. Po edhe një rrugë sa banorishit në shpela? Sa banor ishit ju në shpellë? Sa banor jeni në shpellë? Tani për momentin sa banor jeni? Momentalisht, sa banor jeni? Po 5 jeni këtu për momentin. 4 jeni, 4 banor për momentin. Kuptoj. Iki po për arë, iki po për të mëzë, për bërë një në i fazurë, në i fasadë, i vetë bojnë. Një njërë që i me në kate, më kohë një qatë bojnë. Kërta... Një njërë që për kretaj, kretaj jam anë kohë kretaj, po të e këndër si së të të të. E kuptoj, për që gjithë se si... Kretaj që të ujtë e pitë në hoskollë. Este është problem. Gjithsesi, po. Mund të më dërgoni me mesazh numrin e kryetarit ose të kryeplakut, edhe nëse mund të kemi një mundësi komunikimi. Okej, më dërgoni me mesazh. A je ka Kirim Raçë? Në rregull, më dërgoni numrin me mesazh dhe do e flasim sërish pas emisionit. E kuptoj, gjithse si do flasim në fund të emisionit. E kuptoj, për do flasim në fund të emisionit. Në fund të emisionit. Okej, faleminderit. Në pafshim, në të mbarë. Kemi një telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Tema në sotën do shë përbloja. Po, pa tjetër është, do e thënë, sa problem vion që të mbej i tëjtë infrastruktura në vendin tonë? Ja. Po? Infrastruktura në vendin tonë të ndërtojtë shumë shpejtë, sepse ka njërës, ka vende që janë largur shumë njërës dhe ka njërës 4-5 familje, me familje dhe familje. Po që të shpenzohen 1 milion, 2 milion, jenë dhe 1 miliard, nuk ja vlinë njëzimi që i këtë tjetë janë të gjithë jashtë, janë qëllë hapur. Në e vujtë të papame me këtë fi Shqipëris, që u pavurë në bonus me qëra të gjitha. Njëzit në situatë atë tila, dhe të rinë të mendohen, edhe ta kuptoj, sepse ata janë në përshpite të tyre, janë ngrotë. Kalamajti ka ngrotë. Edhe
unë kuptova sa të pëkini në temë tjetër, më të vështirë, më të ndjenë, për publike të gjithë në butonë këtu, që ta dijim. Në fakt, infrastruktura vazhdojnë që të mbetet një problem duke marrë çdo lagje të paktën të Pogradecit apo edhe rrugët në përrejthe, të cilat janë të pakalueshme, nëse që përlezoja mesajin, për makinat nuk bëhet fjalë, për nuk kalojnë do të skafshet atje, në atë lloj rrugë. E, po të gjamur, tani që të ndërtosh një diçka. Po? Të ndërtosh një diçka ti, gote, ose në thosht e kolaj, ti me zinë ndërton një rreth mu, një rreth shpije, një rreth diçka, një lomë me zinë regulon, që të regulon që i palë shpije 40 një grosh, që të bash një farë një strukturë dhe shteti ka një pozicion shumë të papanë. Unë nuk punë në shtetë, nuk jam në punë në shteti, por kam punuar në dërtim, jam qenë dërtimi, dhe i di të gjitha strukturat, e di si bëhet, e di si punohet, e di si jetet. Po nuk mendonë që thjesht të bëni një rrugë ku vetëm ata të kalojnë, ata nuk është se po kërkojnë shumë. Thjesht një rrugë ku ata të kalojnë, që kanë fëmijët për të çuar për në shkollë, kanë për t'ikur vetë për në punë. Dhe të regulojmë vetëm ato që vërtet janë shumë problematike. Po, e vërtet është për kjo që të vërtet. Po nuk e besoj se një administrate fuqishme aty në pëmë kulturë, në Pogradec. Mos ketë një fuqi që të vej të fut një fadron që të pasoj një rrugë, ose të bëjnë diçka të tilë, një bërë që ngrije zari, një bërë që i të përpase, evolim do gandë. Ma evolim të masë që në va, e gjithë Balkani këtë e gjithë 100 shtete pa 2-3, ma e vullim të masë që i lanë vendit tonë, ka ku shkon? Nuk ka. Duhet... Pritej kjo, që gjithmonë neve nuk e du një këtë merit, që sa hive në Izrael, ata do zhjen me njëri tjetët për një cigare duhan. Tani, unë gritë në gjithë të rruzën të kësorë, i gjithë rruzën të kësorë, lajimin të paparë, prap e kej që qëvrija. Pa. Nuk e qëvri, nuk e du qëvri, nuk kam parma nga qëvrija, po në lejtë në pjesën time. Po më thua për ato 1.15 miliard që janë tënë nga shtetet e tjera në ndim të Shqipëris. Që janë patë për vendin të unë në qëtë? Ato janë shumë, po ne nuk e dim se ku do të shkojnë. Dhe kjo, unë le të vërë shumë dhe në gjithë Balkanin, vendi jonë ka marrë një ndimë një përkaje të papar këtë se një shtetë të tjera që janë ndimuar. Nërë kuptojmë. Sepse dhe bota e dalë tani, e shikon dhe bota me syrin në kitë të vend, se kush është për ndërkimin e vendit, kush është për të mirën e vendit dhe kush është për shkatër më vendin. Ashtu është. Duhem parë me tjetër sy. Faleminderit. Unë faleminderit shumë, një ditë mbarë. Kënaqësi, që unë këtorë ngrihem nga gjumë dhe të të shikoja, se ndjek për ditë kanalin të uj, edhe thashtë të komunikoja. Faleminderit, ditë mbarë. Në papësi. Alo, përshëndetje. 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 Verim jam nga Vërdova. Një përshëndesim. Urim e permisioni. Faleminderit. Sa për temën... Po? Ne këtu... Jemi të taj në Vërdova, po gati gjatë që janë regulua, që janë asfaltuar... Kja ku është? Ja ku është. Edhe do reguluaj rrugët e fshatit. Ju kenim probleme infrastrukturë në Vërdov? Jo, unë mirë. Mirë jam, këtu ku i kam gjerë shtëpit, shumë mirë jam. Ska dojë të nësiloj problemi me infrastrukturën ati? Jo, mirë jam unë, me drita të rrugohet, me asfaltimin jam shumë mirë. Në regullë, atër e unë të falendori shumë që ti telefonove. Dhe unë po patë mundësi, po? Brenda regullave, me një këngë të Vladimir Usemit. Nuk e dija e kemi, por në qëpë se do të kemi, do të normalisht në fund e emisive të përshëndesim atë këngë. Në rupafshim. Falemderit, në rupafshim. Alo, përshëndetja. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes, po do të doja shumë t'u le pak zërin e televizorit.
duhet ulur se fillim zërin e televizorit. Duhet ulja zërin e televizorit. E qa e kiste? Alo? Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, ju gëzire, mire. Mire, ju? Jam një banore. Po? E lagjes nëmër 2. Po? Po gradit? Me pavlatin 129, ka në ardhur grupi i pavlatit të tërë erdhe në bashki. Shuar me në një radhër të mirë, në i vlatë të mirë. Erdhe t'ju dhe e vizituatë, i që prapë, që do bëjtë valë? Ju vëjeni për pjesën e parkimit që keni marrë dhe dje në telefon? Po! Po, atër unë dhe dje fola me zotrin, po, fola dhe dje me zotrin telefon që ne sot po presim... Edhe njërë më përpara? Më dëgjo pak të lutem. Ne folëm dhe dje me zotrin telefon dhe i tham që sot po presim një përgjigje. Dhe unë prandaj nuk ju kam telefonuar se ne sot po presim një përgjigje, se puna jon është që ta pasqyrojmë problemin që ju keni. Po se sa ju ndihmojnë të tjerët pastaj? Jo. Po. Neve do flasim prapë edhe do të bezdisim shpejshere. Unë nuk bezdisim. Nuk është bezdisje. Në kuptoj. Por që po të themu nuk e marrë fare si bezdisje pjesën e telefonatave, thjesht po të asaroj si procedur që si funksionon apo si është. Ne gjithmonë, kur kemi një problematike, qojmë në institucionit për kasa dhe më pas presim një përgjigje si do reagojnë. Jo, po. Nuk më beti rrugiske në fshatë atërë, këtu në e qytetit nuk qanë kohë njeri. Unë do t'ja jatë fiksit. Dëgjuam. O, mjetë një përgjigje të mirë të vinë të bëjnë, do t'ja jatë fiksit. Po, ne nuk jemi ne ata që japim përgjigje, ne jemi ata që vime, shikojmë problemin tuaj, e qojmë në institucione dhe ata duhet në japim një përgjigje. I duhet t'a bezdisë, shë atë t'a që kasë është nga era t'a kujtosh. Prandaj të cilë përgjigjeve e. Dhe unë ju thash dje që ne po presim një përgjigje dhe sot do ju marrim në telefon. Mirë, mirë, faleminderit. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim, do marrë përgjigje sot. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Sara. Përshëndetje, mirëmëngjes. Do të thosha për temën e ditës, ari, se nuk e pash. Tema për sot është sa problem vijon që të mbetet infrastruktura në vendin tonë. Problem, toja nuk ka asë. Ju ku jetoni? Po jetoj në Dardhas. Po në Dardhas nuk është fare problem infrastruktura për shembull? Janë rrugët shumë të mira gjithmonë? Rrugët janë shumë të mira, vetash i mirë. Shikon Samir, duhesh e bërë kjo temë që të kuptonim që janë rregulluar goxha rrugët në vendin tonë. Po, në rrugë, në datës të po gradezi tjeto, ju në rrugët janë shumë të mira, deri të ashtë. Problem nuk keni. Asi loj problemi, kështu që, ku ka më mirë? Po, për të të ora. Jo, falenderoj shumë që ti telefonon një ditë këndshme. Dhe juve. Rupafshim. Thank you.